Përshëndetje miqtë dashur të gazetës online Fol Drejt. Mirë se po takohemi edhe në këtë podcast. Sot me mua dhe Albinin kemi një mysafir pak më special, është një profesor i shuar i historisë. Njëkohësisht tashmë 10 vite është edhe drejtor në shkollën fillore Bedre Gjinaj në komunën e Mitrovicës, në qytetin e Mitrovicës përkatësisht. Është profesor Enis Kelmendi, profesor mirë se na erdhe. Faleminderit. Faleminderit që ke ndarë kohë prej kohës tone në mesin e tënd aty në angazhimeve dhe i bo pjesë e emisionit ton. Faleminderit, me gjithë shef, me knatësi. Albin, ti e din qysh e kena në ande. Prof, jo që nështë të na nuk ishim ndohet disa fjallë rrëth te e mirë, po menoj që është ma mirë me prezentu vetën për krejt ata që nuk njojnë kush është profesori Enis. Përshëndet i vëgjet, juroj juve suksese dhe më tutje me emisionin tuaj. Faleminderit shumë. Unë e kam për cilë dhe mjaft me knatësi edhe një emision që të lem për shtypje. Për ndryshë, unë jam Enis Kelmendi, si që prezentut, jam studiusi historisë, po ashtu gjithë jetën time ka marrë me studimin e historisë, një pjesë të shkurt edhe të trashëgimisë kulturore, kryesisht më thonë temat cilat më kam lënë për shtypje dhe cilat me pasion i kam studiu dhe i studiu vazhdoj për herë. Unë kam lindë në qytetin e Mitrovicës, shkollën fillore dhe shkollën mesme kam kryer po të njëjtin qytet, ndërsa fakultetin e kam vazhdu në Universitetin e Prishtinës, po ashtu edhe masterin në Universitetin e Prishtinës. Jam marrë prej asaj kohë, dhe më thonë, pa e përfundu mirë fakultetin, kam hy në shkollë, dhe më thonë, simë dhënës, dhe vazhdoj tutje të jem pjesë e arsimit Kosovës. Njëkohësisht, non-stop, jam marrë me studimin e historisë të venit tonë, por kryesisht edhe të rrethit të Mitrovicës, duke mundu që me rekonstruu sikur se copat e puzzle-it, se cënë në cop të historisë e venit tonë, me që duke hulumtue, duke pa. E kemi vrejt që ka shumë pjesë të erthat cilat, thuja se me qenë numri e historianve shumë i madhë se sa që është, kanë me qka me umarë, dhe kështu për çdo periudhë caktuar të kohës tem, unë i kam kushtu pjesë të rëndësishme të kohës për me zbulu, për me zbërthy një pjesë të historisë së vendit tem, edhe kryesisht të rajonit Mitrovicës. Është kënaqësi, prof, me të pasot këto. Faleminderit, është kënaqësi e madhe se një pjesë e madhe historianëve studiojnë prej zyrave, është mirë që profesorët studiojnë prej arkiva, prej gjanave ku me të vërtet studiohet një histori e vërtet, se historia ideologjike dhe historia e bazume nacionale duhet në arkiva, jo e bazume në ideologji të saktume dhe në mendime tonë, po në argumente dhe në arkiv. Dhe më thonë, pikrish dhe më thonë, pjesa ma, që edhe ju e përmendet, ma e fështirë e punës time ka qenë edhe vazhdo në tjetë, dhe më thonë, mbrojtja edhe pasqyrimit vërtetës. Për arsye se me të vërtetë kemi shumë të lashe nëse e thutë vërtetën. Nga njëherë edhe stepësh para këty represioneve që vim pe grupacionet të ndryshme të cilat në momentin që ti, unë për vete, zdi sa emërtime mu kanë vënu në qytetin tim edhe në Kosovë. Kështu. Nëse unë e kam folë një të vërtetë duke u bazu në dokumenta arkivore, duke u bazu në thonit e djetarve, duke u bazu në hulimtime që i kam bon teren, atëhere më kanë thonë ti islamist. Në momentin që unë kam hulimtu dhe kam zbërthynit vërtetit dhe kam pru argumente për te, më kanë thonë ti tash hebrej, edhe shumë termat të ndryshëm, ose je pjesë e kësaj, se je pjesë e asaj edhe me të vërtet kur futet në shkencë ideologjia dhe kur futet në shkencë urrejtja dhe kur futet në shkencë ato izmat që nuk janë fort tjeshëm dhe nuk janë fort shëndetshëm, atëherë me të vërtet ka probleme, sepse
etiketohesh, e tash me këto tjerë materie dhe bullizohesh në forma ndryshme, por duhet me qenë, të më thonë, stejk, me i qëndru të vërtetës, fare dhe që është, nëse na themi se kemi qenë në pjesën e duhur të historisë dhe kemi qenë shpesher të shtypun madje dhe kemi kalu, të më thonë, në fazën ku mbi neve është bëhë kryqë gjenocid, atëherë pse na kena frigë me thonë të vërtetën, ashtu si është tërëqë. Nëse na pretendojna që jemi këtë pjesën ku nesë si frigohem me asë një gjohë sepse kemi të vërtetën, atëherë pse me frigohem me thonë të vërtetën, qëfarë dhe që është ajo? Prof, të njësë prej faktit që si historia, si aspekti historik dhe letrar, janë të të bëllë shumë sonë të meneve këtë, të ju pas juve dëve për kra. Kam vendos me diskutu temën Kosova gjatë luftës së dytë botënore në aspektin historik dhe në aspektin letrar. Shu që po ja u japim fjallën juve fillimisht në aspektin historik, e mandej Albini i bën në to plëtsimet e veta saj për këtë aspektin letrar. Të më thone se na flasim, që shë përcaktove dhe temën fillimi i shekullit 20 edhe tërë pjesa e parë e shekullit 20 me të vërtetë kanë qenë vështira për popullin shqiptar. Nuk po them vetëm për popullin shqiptar, për këtë botën. Sepse kjo 50 vitet e para të shekullit 20 me të vërtetë dietarët i kanë quajtur shekulli mega vdekjes. Do thonë një vdekje të madhe që e ka godit botën. E as më parë, as më parë aty ku fillimisht ka qenë arenë e barotit, si që është Balkani ku edhe filloi lufta e parë botënore, po para luftës së parë botënore ishte zhvilluar shumë gjare të tjera që na prej një lufte kalum në një luftë tjetër. Do të thonë prej vitit 1908 e këndej, do të thonë vazhdimisht përjetonim kryngritje lufta mas në 1912-13 u përfshim në një luftë ballkanike që ishte jashtëzakonisht e rreptë dhe edhe pa mëshirë. Mas ne edhe në planet e shtetë kombeve balkanike, të cilat kryesisht shqiptarët nuk ishin e si faktor në Balkan. Mëndej, kalum në pjesën e luftës parë botërore, ku Balkani ishte arenë luftimesh, edhe ku shqiptarët përjetun një katrahurë edhe një kasapanet vërtetë, kalum pas në ripushtim, Kosova kalej në ripushtim Mbretërisë Serbokrate Slovene, po e them kështu një dimenzion historik për më u kuptu ma shumë pej atyre që nga shikojnë. Sepse edhe pas një ripushtimi të egrë, ne kalum fazat të mërshme të shtypjes edhe të agresionit sërb, ku si pas kujtimeve, si pas shkrimeve, si pas atyre që, për shambull, një repetyre ishte Tafil Buletini, cili është personi i parë, intelektuali i parë, që ka shkrujt kujtime për shqiptarëve. Dhe në këtë periudhë, më thonë, apërjetujmë jo veç ripushtim, po pastaj edhe 1924, edhe kolonizim post reformë agrore të Mbretërisë Serbokrate Slovene Jugoslavisë më saksisht. Reforma agrore i shkatërroi familjet e mëdha, familjet e bëjshme shqiptare, ku pikërisht në atë periudhë edhe fillon edhe kolonizimi me kolon sërb prej Serbisë. Edhe aty, do më thoni, kemi pësu një goditje shumë të madhe, mas ne prej asoj gjendjes kalum në luftën e dytë botërore, ku 1939, po më saksisht 1920-21 e kështë këndej, do më thoni ishin, ka gjani goditje madhe për neve, sepse rajoni Balkanit e më saksisht tre shqiptarë, ndonë në tri, e Kosovë ndonë prapë në tri sfera, më saksisht Mitrovica ishte pjesa ma e veçantë, sepse pjesa e Mitrovicës deri tek Vushtria
ishte pjesë e ndikimit, pjesë e pushtimit të gjerman, por si pjesë e territorit sërb. Pjesë e pushtimit gjerman, por si pjesë e Sërbis Quislinge. Edhe këtu pastaj kemi të loshet e mdoja. Për me diskutu mas ne i më vonë, pjesën e asaj po, se... do të vazhdojmë hapa sopi edhe me... Me shtilu më vertikalisht. E veç kisha dosh me galu pak të Albini se për këtë aspektit letrar, një përmbledhje të shkurt, e mandej vazhdojmë edhe me nën temat e tjera. Albin? Po, lufta e dytë botënore, vetëm soja ka hapë rrugën asaj që disaj që në pokë letrarë, disaj që në si formacion letrarë socializmi, po që në që i simptom të keshë edhe mishë i keshë branda letërsisë, në më thonë socializmi cili fillan 18 në Rusi dhe vazhdojnë më pas të bartët dhe prej kohës në kohë. Në letërsin Shqipe në edhim Kosovës, se në Shqipni nuk përmendet Kosova, po flasim në këtë periudhë, por përmendet tek disa autorë. I pari që përmend është njerëzit e Hifzi Sulejmani, madje i përshkruan edhe gjithë ato rrugtimet në për Mitrovicë, është përmes një personajit Hafizi që edhe si pas studiuzë dhe letërsisë, edhe si pas kritikëve të ndryshëm, thunë që është alter egoja, është autobiografi e vetë autorët, a i përshkruan gjithë gjendjen e ti, studimet e ti në Beograd, studimet e ti në medresin e Shkupit, por përshëndrojët edhe janë gjitha levizjet e personajit prej vendit në vendet dhe vështërsit e ti me fillimin e luftës e dytë botërore, është një odhë përshkrim, sidomos në rajonin e Mitrovicës, se Hifzi Sulejmani edhe ka disa me ndonjë që ka prej arë dhe prej andej, e përmend rajonin e Mitrovicës, e përmend edhe Skënderën e cilë është hera parë që dikund përmendet në letërsi. Por është, do më thonë, vetëm odhë përshkrim edhe është ajo ideologjia e vetë Hifzi Sulejmanit që disa studiuës e shunë si komunist idealist, i cili më pas në pjesën e dytë thuj se dëshprohet prej asaj andras që ka shunë në pjesën e parë për komunizmin. Më pas, kjo bardët edhe në poezit e kaftur të ndryshëm, si Azem Shkreli, ma dje dhe autori në preferu Ali Podrime në fillet e vetat e ti ka letërsi me bazë luftën e dytë botërore, duke i përmendur herojt nacional shqiptar, por më pas i kemi autorët e tjerë si Esad Mikuli, Enver Gjergjiku, të cilët vetëm soj vazhdojnë rrugën e përshkrimit të luftës nacional shqiptare. Më pas e kemi paraqitjen e Regjaj Sorojt me një cikël të madhë të romanëve, ai prej fillimi deri në fund, Regjaj Soroj është komunist, i beson komunizmit më shumë se sotitë dhe formulus të komunizmit, në veprën e ti Besniku, mundohet që ta shkatroj trashëgimin kulturore të unë shqiptare, po e të regoj si fabul pak të romanit, një prindit i vazhdojnë të lindin vajza, i lindin edhe vajza tjetër, por që a i vendos që ati mi a vendos emnin Besnik edhe para poplët mu para qitë si djall, vjen koha e ushtris, kora i del në kthejnë në ushtri dhe aty kryen mitësi të ndryshme dhe njërën ndërtasht miqo, një serbi cili vritet gjatë luftimeve, dhe kur vje koha që me marë pushtetin komunistët, njerë për ati në ekzekutorëve është Besniku dhe gjaton kohës a i mundohet mu hakmerë për vëllavën e ti ideologjikë dhe pse ka qenë një nacionalitetit serbë. Me të njëtën mendësi Regjaj Soroj vazhdan edhe në romanin Orteku ku një eri me emrin Fatas i cilë është jetim por të cilët i afale një familje tjetër i lenë gjithë nacionale mundohet me shkatru për me mbrojt ato idealiste në cilë është komuniste. Më pas vazhdojnë përshëri Azem Shkreli në vitin 1960 e botan romanin Karvani Bardh. Në këtë roman e kemi personajin e Dyl Mehmetit i cili për kohën Azem Shkreli e potencion si personaj negativ, por më vonë 1995, kur e ribotan atë roman, Dyl Mehmeti prej një njeriu negativ, do këtë pozitiv. Edhe këtu një fabul e vogël e këti romani është që ardhja të rejës komunistët, tila i biri Dyl Mehmetit, edhe pse ka qenë njerë antikomunist,
ju kthehet për parimet, kurse Gjell Mehmeti vazhdan të qëndroj në idejt e ti për parimet, prapanike në syte djallit e ti, por që janë madhështore në syte lexuesve të satëm, ai vendos, ai thot që ardhmeria e kumbit ton nuk është në drapërën e lëpat, por është për me rujt trashëgimin ton kulturore. Kjo është një koncept i vogël, kjo e ka hap rrugën edhe me vonë edhe shumë romanëve të tjera me element bashkim vllazërimit, gjithmonë duke u kthyer në të kalumen. Çka është më e keqe që koha e luftës së dytë botënore imponohet edhe tek fëmijët, kemi shumë shkrimtar për fëmijë të cilët i përshkruajnë lufta nacional qirimtari, përmendin fëmijët e Kosovës që bën bashkë me serb për me luftu shqiptarin tjetër, por që kjo nuk ndalë vetëm në letërsi, e kemi edhe në film, e kemi kur pronvejra banuat e cila shkruat prej Fadil Hoxhës, udhëheqësit komunist shqiptar të Kosovës, i cili më pas realizohet në seri, fillimisht shkruat si liber, ku përshkruan udhë përshkrimet e Fadil Hoxhës në luftën kundër agresorit italian dhe gjerman. Prof, a ke diçka për me shtu? Apo... Kështu duke ndëgju profën, edhe më kujtu kështu një thonje shumë me rëndësi. Dhe më thonë, thojnë historiant edhe dietarët e kësaj fushë, që shtyp shkronja, dhe më thonë, komunizmi ka zonë venë aty ku s'ka posë shtyp shkronja. Mm-hmm. Dhe më thonë, sepse komunizmi ka tentu më ushtri edhe në Francë. 6 muaj, ju dini me Komuna Parisit e kështu. 6 muaj e kanë marrë pushtetin, po më andej s'ka vazhdu. Të vendet ku prapambetja ishte shumë e theksume, komunizmi zuri vende dhe ende nuk mund të asgjësohet. Prandaj edhe kështu, më thonë, edhe këto vendet tona, fatkesisht e ma shumë pjesën e Shqipërisë, më thonë, komunizmi e shkatëri zeska, e ka shkatëru krenarin e qenërit njeri, krenarin e familjeve, si më thonë, me nam, sepse familjet e më dhe familjet, si thëtë populli, familjet e forta e bojnë shtetin. U shkatëru në ato, problemet janë derë. Edhe është këzë problem me u rekonstruu kjo pjesë. Me që kësha shtu këto që e tha profesori që thajnë mundu me shkatru krenarin, njën mundu me shkatru edhe artin, disa kritikë dhe studius tjetrar këtë periudhë për shkrimit të luftës e dytë botërore në letërsie që quen gazetari ushtarake. Dhe me thonë që nuk kanë arrit nështë ta me pushkë në disa vende me dëpërtu, por arrin për mes letërsis duke infektur fëmit e satëm, shamu dhe kemi në gjejë sërojnë, dikimi ti vrejët edhe në ditët e satëme, qofshën ata për mes pasarëzve biologjik ti edhe pasarëzve të ti ideologjik, ku i shohim që mundohen me shkatru gjithë krenari tonën, mundohen ma dhe me shkatru krenarin matë madhe luftës fundit tonë, kushtë një shtrimtarit Kosovës. Kisha dashur pak me kalute pjesë të tjera që a kemë përzjedhë me folë, kisha dashur prof pak me na laboru pjesën e shkollimit, arsimimit gjatë kësaj periudhe. Tash, kur flasim për arsimit gjatë luftës botënore, edhe asaj që populli Kosovës, sepse divergjencat mes popullit Kosovës dhe popullit shqiptarët Kosovës dhe popullit shqiptarë në Shqipëri, pikërisht fillojnë këto. Më thonë, përshkak të një ndërprerje të vazhdimësisë historike, na nuk e kena pas edhe kena dalime të më dhonë qëtë qënë vjeqarin e fundit për shkak të mos jetesës edhe mos përjetimin në gjarëve historike njëjtë. Për arsye se ne, nëse sëtë ne themi gjatë lutës dytë botënore, si në mos gjatë viteve 1922-1924, kemi përjetu një rinjallje kulturore, ne nuk themi që nazizmi është i mirë. Ne nuk e përkrojmë nazizmin,
racizmin. Po e flasim realitetin, sepse gjatë kësaj periude, shqiptarët e Kosovës duke qenë të shtypën jashtëzakonisht prej pushtetit sërb, edhe prej Jugoslavisë atëhershme, duke qenë, do thonë, të konsiderum sklav, që din me fol, pastën i drejt shtetare, madje si stojnë, edhe autorët të ndryshëm, do thonë, asnjë të drejt nuk e kam pas as gjykatë. Avokat që i kam pagu vetëm për me ja hek tatimin, sepse tokën ja këshin marë kolonistat sërb, e tatimin e pagun të kjo i shkreti. Mas një zyre të avokat ishin sërb, duke e dhonë gjdo të gjo që a kishin për avetës për me ja hek emrin edhe për me ja hek tatimin. Ashtë kërë i bëjke një kodhe, a, ta është regullë, është ta hekëm tatimin. Në tokën se kështë tatimin e pagunte, para më ndaj. Dhe ta është duke qenë në këtu këthetra, ordhja e pushtusit Gjerman, këtë rrasë, edhe i pushtusishte, ordhja e pushtusit Gjerman, i dha një kohë, pak më ndryshe, ati që ishte pranë, dhe më thonë, persekutimin total, sepse, disa të drejta i dha, festen, festu festat e ndryshme kontare, fetare, me hapë shkolla, që nuk baj fjall të hapësh në shkolla në gjonë Shqipe, dhe fillun hapja shkolla për Shqipe, dëpërtimin e ardhja e mësuzve nga Shqipëria në kohën e Skolisit. Edhe masnej, hapin e shkollave në gjdo pjesë të Kosovës, një përshamu në pjesën e Mitrovicës, kryesori që ka qenë, propin shkollave nga rkuar ka qenë Bedrizinoj, cili ka qenë një person shumë i kulturum dhe një person që e pat përfundu shkollën teknikë amerikane, e që fatkeqësisht masnej. Edhe ata çdo kush që e pat përfundu shkollën në këtë shkollën teknikë amerikane, është vranë Kosovë dhe është vranë Shqipëri. Të gjithë janë të vranë. Kush ka që ndrumë Shqipëri, kush ka që në Kosovë, që gjithë janë të përshkatumë, ose të eliminumë. Pra ndaj edhe Bedriu, gjatë një periullë edhe pse i ri, shumë i ri, një periullë kohërë shumë të shkurë, të organizaj, hopi në gjithë fshatë, qytetë, në vetë ishte drejtor shkolle, në qytetë, jepte mësim, edhe hapte shkolla, në për gjithë pjesë të rajonit Mitrovicës, madje edhe në Novi Pazar, sepse mardhenit Mitrovicë Novi Pazar ishin shumë të afërta dhe shumë, sepse edhe ati egzistojnë shqiptarët, edhe hopi ati e shkollën që e ka embon të emrin Ajn Froshë, që ka dhe fotografie, ka dokumentacion, sepse Rozhoja me Pejen, Mitrovicë, Novi Pazar, të ishin një zonë kështu që kishin raporte, madje në thuat se, edhe gjatë asoj kuhe ka posë edhe ekskurzione, kështu kanë shku, kanë bogara, kanë pej Mitrovicës në Novi Pazar, kështu në radhë. Ndryshej umanin edhe kurse, të shkrim leximit për personat që kishin moshën e rritun, mirë po të cilët nuk kishin pas mundësi me u shkollu dherën atë kohë, sepse përshka kushteve, përshka pamundësive, sepse ishte një shtresë shumë e vogël që mund të shkonte edhe shumë pak mund të shkonin në shkollat në gjuhën sërbe. Ndërsa, tash i dha mundësia të gjithve më shkon shkollë, të gjithë shkonin shkollë, dikush ditën e dikush edhe natën, për të përfundua për të mëri i shkrim leximin, që quheshin kurse, si me thonë. E këta mësus në stëpë ponanin, prej Shqipnis, që ka qenë duha Melihate Deva, Lina Shkreli, familja, do të thonë Deva, ka posë shumë, edhe mësuset e para që i ka dhe një frimë shënja tjerë zakonëshme, arsimit në pjesën e Mitrovicë, po klasën edhe për pjesë tjera të Kosovës, ku hapën shkollat edhe filloj një frimim ndryshe, përsa i përket nuk po flasim në aspektin që jemi për kras edhe si që jenë mundu të gjithë herë 50 vite, 70 vite të na paraqesin si kolaboracioniste, do të thonë njerëz që përkrojmë ideologjitë caktume.
një popullat që ishte e pashkollume, që 50 vite kishte përfundu, pjesa ku ata shkonin në shkollë, dhe ku thuja se gjitha gjenatët ishin thuja se analfabet, në shumisë të madhe dhe flasin dokumentacioni, ata nuk mund të kenë përirje për me përkra një ideologi. Së mund të kenë përirje për me përkra një ideologi. Mirë po, a i ka qenë fakt në teren ku popullata Kosovës është ka frimu ma lërshëm se faktikisht ata sovranitet nuk kanë pas 100%, sepse asë nuk kanë pas organe shtetënore, si me thonë, po kanë qenë pjesë e do thonë pjesa kryesore Kosovës, duke përfshirë deri te Vushtria, ka qenë pjesë e zonës italiane që ka qenë komplet me Shqipërinë, një lloj ribashkimi ka ndodhë. Pjesa tjetër ka qenë me pjesë me bulgarët dhe pjesa Mitrovicës, do thonë, ka qenë me gjermanët. Pikërisht këtë kohë, çdo personalitet e Bedrexhina, Aslan Buletini, Qafer Deva, Recep Mitrovica, e shumë personalitet e për kësaj zone, tentojnë për shkak të rrezikut që edhe sa të sa ekziti për në përcjellët në veri të Kosovës, tentojnë çdo rrëvatje ka mbo që Mitrovicën ta fusin këtë zonën e bashkimit kombëtar, si më thonë. Përpjekja tyre ka qenë non-stop, sepse rreziku u konë që pasi është pjesë e Serbisë, edhe pse në studimin gjerman, të pushtimin gjerman, ka qenë pjesë e qati shteti, rreziku ka qenë permanent më udo, edhe atëherë. Edhe ka vazhdu gjithëherë kë rrezik me ekzistu, pikërisht, do më thonë, duke pas parasysh pozitën geografike edhe pasurit që i ka pas ai vend, sepse në vitin 1904, Trepsa ka morë hovë, pikërisht për shkak të anglezëve, të cilët fillon hulumtimet edhe 1921 kam fillu, 24 të nga hopë minjerën, edhe kam marrë një hoftë madhë. Normalisht që Gjerman pikërisht për këtë shkak, për shkak pasurive, e kam futë zonë të vetë të pushtimit Mitrovicën, sepse ju duhej për luftë, ju duheshin metalet. Mitrovica ka qenë shumë një uftën për këtë pjesë. Mëndej, se për këtë anës fillimit kulturor, ne i kemi edhe foto shumë, sepse në pikërisht këtë periud, dhe më thonë, hapët edhe më herët, ateleja parë fotografe familjes të Osmanzymit, edhe ato fotografi janë ende gjallin egzistojnë, dhe shesh farjet e kulturore është villu këtë gja e bëjshme. Mëse në shtatë kjo ka ndiku që shambullo më vonë edhe rukë në Mitrovic, e traditu u rujtë edhe shambullo dhe shumë edhe rukë dhe gjitha gjallë, e pëshandër ka qenë Mitrovic, a diri shumë. Më thome i pa, në basë fotografive, nësë po kemi tash mundësi me i pa, por në basë të fotografive shë aty teatr, të fmive, teatr, më thonë, balet, shfaqet ndrysh me, në zëndës me uniforma në atë kohë, që ishte këzja fështirë, dhe më thonë, definim, për shdo herë kam posa dhe defilimin që me ngrit vetë dijen, ato mësuset e reja, të veshën në bukur, kështu, për me ngrit vetë dijen edhe dëshiren për më shkollu, sepse ishte edhe problem me mentalitetin asë i kohë, shkollim si dhe mësë i vajzave, si dhe mësë i vajzave ishte problemi madhë. Dhe arritën me boni zotë tilë, dhe pikrisht mësë ishe qenë kjo dëshirë dhe kjo ndikime dhe kjo arvatja dhe kjo punë e palodhshme që aty në viteve, normalisht që edhe më vonë kishim pas shumë probleme, sepse nuk kishim hasë dheri tek ajo segregimi asaj të drejti për me hapë shkolla mas nej, në pjesën kur pra pripushtohëm edhe në Jugoslavia, dhe pas taj u detyruan sepse ishte kërkes, ishte vullneti popullet që me hapë shkolla në gjuhën Shqipe, e mas nej 6-8 një dinit demonstratët. Edhe kërkesat për universitet, hapja Universitetit Prishtinë, se këtë to kanë sjellë, të më thoni, janë zingjirë që domino efekt prej asaj periudhe shkollore. Alben, që ka kemi shtu ka aspekti letrar?
Jo, ka aspekti letrar këtë ko nuk ishka shtën tjetër e kjetë pri atare në gjithë ka njënën prej prozatorëve më të mirë që ka letërsia Shqipër në Skodishin. Ma dje po e tregën një rast individual tash masë dhe ka fillu mësimi në London që po jepi libri në parë, ja kom jepi në Malov dhe në Skodishit. Pika e parë që me mësu kulturologi, po mbi gjitha në zonës me ditë për kontributin e madhë që ka pas Skodishi për arsimimin, do shta gjyshëve së të gjyshëve të ati brezit tri, edhe me kuptu që rruga e shkollimi dhe këto nuk është një rrugë e lejtë. Ma dhe pa nëllë malë kom të që dykon 1948 e 97% kanë qenë në alfabet. Para me nda që shka qenë gjendja para se marrë këta 300 mësus, më nëse zga bëj, kanë qenë prej Shqipnije, që farë gjendje arsimi që konë dështë 99.9% kanë qenë në alfabet. Dhe më thonë është një kontributi madhë e që frytët e saj për shumë edhe në ditët e sotme. Prof, nëse nuk keni diçka më shtu, unë kisha dash me kalu të pjesa e Valës, me interpretu poezin që ka përzgjedhë për sot, e mandej me Olon juve hapësiren, prof, me vazhdu me komente. Mirënjesi. Kalojmë te Valja. Shirat binë. Djel më spafsha me sy, në lufsha me ty Kosovë. Tuk të rënda filash. Ti lindja ime dhe varri. Ti dorë martine. Shipe me krasjari. Ti bese përjetësuar që vdes vetëm atëherë kur djeli për herë të fundit përëndan. Kur jeta shkon, s'ka njerës. Kur s'ka të stin, s'ka lule, s'ka pranverë. Faleminderit Valës që çdo herë din me naknaq me interpretimin e saj. Besoj që Albin ti ki diçka më shtu, këtë herë penisim me ty e mandej vazhdojna edhe me profën. Gjithsesi, po kthejmë pak në temën paraprake që patëm. Poezia është e shkruar prej Recep Hoxhës. Recep Hoxha është nxënësi këtyre mësuesave që vetëm sa kanë ardhur prej Shqipërisë kësaj periudhe gjatë luftës së dytë botënore. Poezia flet shumë. Poezia është për dashninë e amshueshme dhe cila është për Kosovën. Dashuni që nuk mbaran deri sa kjo tokë të ekzistoj, edhe që kome kënë dashnia fundi që kome ekzistu në këtë botë. Po, diçka tjetër që isha lidh me Recep Hoxhën është që Recep Hoxha ka dhënë shembull shumë të mirë që mundesh me shkru në kulirën e një sistem të kesh edhe pa e lavdru komunizmin. E dim që Recep Hoxha shumë vejpre i ka botu njërë private që nuk ja ka liju sistemi, po i ka qëndru sistemi të stoik edhe nuk asë njëherë nuk ju ka përull. Poezia, s'ka që lasëm për poezin, është ndashta vargi e aty në poezive që shkruat në vitet e 70-80, poezia fakt shkruat në vitet 93 që po e përmendim, është në kohën kur njerëzit largohen prej punës, është në atë kohën më të keqe që kanë jetuar ndër njerëz shqiptar vitet 90 deri në 99. Nëse s'kemi thonë në qëka për poezin për interpretimin, bësej që ki? Poezin për interpretimin, dihet. Dihet. Prof, a kishe me shtu diqka, apo kisha dosht me kalu ka pjesa e lidhës e dy të Prizrenit edhe qështja e hebrejve gjatë kësaj periude? Po. Fillimisht, shqiptarët, sidomos këto personalitetet e periudës dytë botënore, të zdi të botënore, avë angazhuan, duke po rrezikun vazhdimisht sepse dije që lufta një ditë do të përfundonte. Edhe ne s'kishim arrit si popull me u konsolidu si duaj, kishim shumë divergjencat ma, depërtimi i komunizmit shijej, pastaj u donë në grupacionit të ndryshme balle kombëtarë, zogistat, komunistat, konferencat të ndryshme në Mukje, e këndej, andej, nuk arritën që të bëshin në vargë e vi për interesa dhe për mi mbrojt të interesa. Ma dje, konferenca bujonet e përcaktoni gjatë tilku, u munduan, si me thonë, dhe të bëhej një bashkërëndim me forcave ku përfaqësues të komunizmit të Jugoslav kërkuan nga shqiptarët që të Kosovë, sepse dje që komunizmi nuk pritej mirë në Kosovë. Në dështë ta më të themi se lufta shabën pëllurës edhe
lufta që bën në drenicë, po edhe në shol, po edhe në gjitha pjesët e Kosovës, po sidomos këtu, sidomos në shol me Ahmet Selacin, është rezistenca, thuja, veç në Poloni ka pas më vonë, dhe i komunizmit. Në 47-ën ka përfundu, me vrasjen e këtyre. Pas, do të thonë, bebe të Isa Buletinit, edhe Ahmet Selacit. E kështu, do të thonë, vrehej një klim antikomuniste, shumë e madhe në Kosovë, se ishte faktikisht antisërbe. Nuk ishte edhe shumë orientu me antikomunizme, ishte edhe antisërbe. Kryesisht antisërbe. Sepse komunizmi depërtoj të shqiptarët për mes sërbe. Andaj, duke po këtë situatë, sërbet edhe jugoslavët atëre kërkuan nga shqiptarët që ta aktivizoheshin, sepse në përfundimin e luftës botërore do ta kenë të drejtën më u deklaru. Ka. Nëse dojmë me qenë me Jugoslavinë, mirë, nëse dojmë u bashku me Shqipërinë, mirë. Edhe atëre, ndryshej rrjetat e luftës e fillun më u paraqit vullnetarë edhe si partizan. Pikrisht duke sepse aradat partizane që kështë e nërë kryje me Ramizalin, erdhen për ta bind shqiptarë i shqiptarën më ngrit ku në një të keset ma dhe kështu që. Edhe në ranë këtë kurth, mirë po para se të kalim tema tjera këtu, Lidha Shqiptare Prizrenit, që këtu dite dhe koha për vjetorin, Lidha e dytë Shqiptare Prizrenit, sepse ishte edhe kështu, si me thonë, kështë një efekt madhë popull, sepse ishte sinonimi Lidhës Parë, vazhdimësi Lidhës Parë Prizrenit, që faktikisht dëshirat edhe kërkesat e Lidhës Parë Prizrenit dhjetë, që katër vilajetet me qenë një, e ajo si shte realizuande, dhe duke u bazun këtë ide, organizatorët e mënun Lidhja e dytë e Prizrenit, me realizu kërkesat edhe dëshirat e Lidhës Parë Prizrenit, kështu që organizun, bënë një plan, bënë në gjitha këtu, majtën dhe fjalime, zjarta, djetë aty, mirë fillë se aty, Merhov Bedrizinaj, me një fjalim, edhe djali i ri, pa imbush 30-at edhe, jep, një entuziazëm shumë madhe dhe pjesë marzve, por që qëllimet ishin qarta, që trukat qytare të jenë të bashkume, sepse dijej që kjo luft do të mërë të fund dhe qka pas luftës, kur dhjetë se shtetet balkanike shumë është më të fëqeshme sepse sa shqiptarët që s'këshin mujtë ende më konsolidu në asë një formë e ku komunizmi ishte thonë shkatrimtar. Këtu personalitete, si pas dokumentacionit historikë dhe arkivor, nuk kam bo përjeshtime për komunistat shqiptarët që e kontë shkollu. Të gjithë jenë mundu me i fut, më thonë, Ali Shukrin e kanë fëtu, e kanë konsultu, nuk e kanë ndopë për i rrethit, si me thonë, sepse ishte i shkollua. Kushe ka po shkollën mesme, e tutje, ose edhe shkollën fillore, e kanë fëtu për me qenë pjesë. E përëndaj, këtu prapë, fatkesisht, këtu kërkesa dhe këtu dëshirat, pjesë dytë prizrinit, nuk o realizun, pas një utës, në përfundim e sipër, u majtë Lidhja, e tretë prizrinit, që ishte me përfacus, në zonë kesë, në zonë, krejtë të shqitën, me sërbë, vëtuan, ngritën dorën, për mu bashku me Jugoslavinë. Te Lidhja e Prizrenit, nështë kisha me shku pak dhe ka e para kjo polemika se ku është mbajtë, nështë jashtë kësaj pak, po kisha dash me marrë mendimin tënë. A si pas studiuzve, edhe si pas realitetit, ajo objekt që është, aty e në marrë, ka vepru qeveria, si me honi dhe qeverije që ka qenë krye me flasën për Lidhën e Parë Prizrenit. Aty ka vepru qaj organi ekzekutiv si ka qenë. Nërsa kuvendi nuk ka mujtë mizon aty, nuk ka mujtë mizon të natë njeri, të natë të përfasus, po dhjetë që është mujtë në gjami. Në gjami në Bajrakli, mirë, po këtë fakte e mojnë shumica. Po nuk është morë me. Për me u shmonë pak këti realitetit të kohës. Po edhe kja shpjerë dhe komunizmi që ka ardhë ma vonë që më në me shkatroj gjithë gjashtë shpjerë në ore.
profesorit din më mirë, po kjo është thjesht ati komunizmit nacionalist që kërë prej Shqipnije. Unë, po. Ma shumë se sa e Kosovare. Po në librat shkollore nuk kalan që është majtë. Nacional, social nacionalist. Po. E, i ka bo dëmë, sepse nuk mund është me ndo historinë barë dhe dëzezë. Po është kolor, është në të letë në zyra. Pikrisht pas taj, kur përshkrujnë të hujtë, përdolin shumë atë vërtetë dhe shumë atë lezumë. Se sa na, sepse... Po, shambull, historia ma e mirë është e Shmitit edhe Malkohët me t'i kishë. Edhe pse ata kanë për, do thonë, gabime. Ata kanë gabime, po jenë shumë ma real dhe shumë ma bëndë, sepse kur t'hinë, si me thonë, thika, edhe ndohët, kjo këndej e kjo andej, edhe së mund... Më thonë, historiave nuk kjo ta kanë fatësh me interpretu historinë. Po me hadzo. Po me tregu edhe me zbardh, edhe me leon si argument e të tjeret me komentu e me thonë, ashtu sysh, ata dëshirojnë. Po besoj që historia është të interpretu në për bazën e socrealizme. Ende. Se dhe dim që romanës socrealiste është i mirë edhe i keqë, nuk ka personajët mesme. Po, s'ka të mesme. Ashtu dhe historia, dhe i zdo shkinës tjetër të në fatë kisës. Pikrish dhe më thonë është ndo, dhe më thonë me thikë kjo punë. Dhe më thonë, o trathar, o patriot, edhe kry kjo punë, dhe më thonë. Ndërsa, nuk është e vërtit. Nuk është e vërtit, sepse ona shpirtnore mës sakt dëshmojnë dislokimi dokumentave të cijas për Kosovën. Pasyrimi realitetit për mes të tyre dokumentave, e shef që me të vërtit, kështu pas ka qenë realiteti, ku shqiptarët kanë qenë edhe musliman, janë musliman, nuk e kanë më kur, edhe janë kombëtar, edhe punojnë për Frymën Kombëtare, edhe tentojnë më bashku, edhe kanë bërë qindra organizime për e lufta për më bashku, edhe i kanë dhënë, do të thonë, pjesën më të madhe për, do të thonë, për së ndërtimin e idesë të themelimit të kombit shqiptar. Janë zi këtu. Ne nuk themi që ata t'ju gotës, ata ndihën, nuk janë bat të atriat, sepse edhe kjo del pastaj shumë këtë, sepse levizjen e para për themelimin e kombit shqiptar e norë për ortodoks dhe shqiptar. Në më Vecil Hargji ka shkrujt e vetarën e parë. Nërsa, pjesë e funit ko këndeje shqiptarët muslimanët të Kosovës, ishtë. Ka ndonë hovin më të madhë, kërëngritja përgjithshme, kërëngritja 1918, 19, 19, 12, pastaj roli në themelimin e shtetit, në ndrujtjen e shtetit, lidhen shqiptarët prezidentit të pejes e këto. Realitet, shumë kolor, shumë gjërsh, shumë në regull, nuk e dëmë të në kërkan, por që dikujt pa i pengon, e nuk është mirë me i pengu, sepse realitetit kur nuk dëmëtan. E vërteta kur kërkan se dëmëtan. Na flasëm për, shumë, ndonim e tek hebrejt, që është fush që e kam studiu tash edhe, e kam, më thonë, një punim për këtë punë, sepse pjesa me ndishme ka qenë hebrejt e Mitrovicës. Sepse për 70 vite njëve, në gjithë dhe literatur, ki Jasha Romano, është një hebrej me prejore dhe sërbe. Që në luftën e dytë botënore edhe i komunist ka qenë edhe ushtarë, më dje. Si ka qenë duket në mjeka veterinarë, që ka qenë edhe ka shkujt një liber për hebrejt shumë, ka shkujt hebrejt një Jugoslavi. Gjdo e zezë të i shqiptarëve të Kosovës. Realiteti sot për të këtë njëshë. Dokumentacionit që unë kam hasë në Izrael, që i kam sjellë, test ato dëshmit, e të shpëtume për të këtë njëshë. Dhe të fishimi i numrit të hebrejve në Shqipëri, ka kanë deportu ata, vetëm me aeroplan, se ka edhe me aeroplan që kanë orë prej Evropës, se nuk i lejon të viza, askur vetëm konsulatat shqiptare i lejon në viza jepnin, sepse në pasaportat e hebrejve shkruunin një jë, juda, edhe kërkush të jepje viza, nësa konsulatat shqiptare po, mirë po një pjesë shumë e modhe që kanë i pej Bulgaris, prej Macedonis, prej Sërbis, kanë deportu për mes Kosovës. Është fakti që janë shpëtu në kishën e katolike. Mitë hebrej.
familie Selmani që pas 70 viteve zbulojon për mes dokumentave të familjes Cohen që kur tesh edhe Hasan Selmani në Albani që kanë gjenë patkoj punus Mitrovic e rrezikojnë veten e shpëtojnë qesin Prishtinë dhe prej aty të kalojnë ata ishin, kishin fabriken e tekstilit Mitrovic edhe një Rome i ka shpëtu një vajzë hebreje thonë nuk është në rregull me thonë kështu që një, thonë, një populli ton ka luftu këndë një pakicë, është e pavërtet. Po mirë po, ka dokumentacion, po e njëta dëshmije i Isak Kohenit, thotë që Gjafer Deva në ka spionu, e ta si me vepru. Historiane si me vepru. Me interpretu, me komentu, apo me vendu si faksimile dhe si argument këto. A pa thët, familia, të thonë është jetë shkrimi ti, 16 faqe, në hebraisht, pasi ka i depërtusën 48-ën prej 1928-ën, me dokumentacion arkivor, shkuin dhe venduosën në Izrael, pas të mirimit shtetit, edhe hebrejt e Mitrovicës, 25 për tyre, familje që kanë shpëtu. Edhe, i njëti person që thët, familia, e Hasan Kurtesh, e Kurtesh Selmanit, Kurtesh, e caj, si a thët, më jam i po, unë e këmë zbulu më astaj, se ka thonë aty, po, unë e këmë zbulu, se a thët, punus të patkojnve, dhe ne kemi zbulu më astaj, që familia në Albani është ajo, edhe kër i kam pyytë, dhe këtë fotografit janë dollë të shenë bashku, dhe janë përputh, a i njëti thët, që jem kam duke pi familjen tem, duke pi Shlivovic, Raki, kumbullës, 4 kitë dukush në derë, ka orë një gjandar me një shqiptarë musliman. Gjafer Deva, ka të regu ku jena. Qa mi thonë kësë? Po thëtë po, prea ty të ka orë kur të eshi, na ka morë me kitë familjë, na ka qënë shpit vetë, edhe i ka thonë Hasanit blot vetë, regulloje karocën e kjerëve, maskaje, edhe vesh një kime i flokët me bomi mungu, këmë të prej. Me të gri, edhe qitin ka loku finin, ka në zonën italianin Prishtinë, për Prishtinës që atë bon se kanë ditë mështë edhe kështu ka ndodhë ka thonë Qebesa dhe ka shkruaj Isak Kohenit Shqip Qebesa edhe ka spjegu që ka është kjo si të mund të them tash kjo argument bën në komeroneve e këto së bën të mshefi të mbëllojim edhe Jusuf Bozjovi dhe latja dhe thotë Gjafer Deva i ka rrujt, i ka mbrojt. Ku është argumenti? Historiane, së letë kështu, kam dëgju, kam ni. Me të nime. Ku është argumenti? Unë për të thëmë testimoni, dëshmi për i personit që ka shpëtu. Për të thëmë këta. Së për thëmë që Gjaferi ka qenë personit shumë madhë. Shumë i rëndësishëm për neve. Edhe këto për thëmë. Ka punu shumë dhoja, po nështë njeri ka qenë i dytërume dhe ka posë nështë armën kukë, mi avro këtë familjën mësë me të regu. A më ne para me ndojmë në këtë punë? Jo, për këtë prof, për shumë gjana thuat bazuat në fakte historike, dhe më thonë në historie, dëmë fakte, jo, thashe thame, jo, zë do të me konë. Unë, së muna me ditë që ka ke bo gjithë ditën të sëtë. Jënë dikush disa gjurëm që di kejnë unë, ku me ditë ku ke qenë ti? Qa di unë, ose unë, ku e din ti ku kam qenë unë, sëtë? Këj profesore, kështu, më nështë unë, kam qenë duke bo një krim në atje më kështë. Fiks. Dëshmite, dëshmojnë aja mas jam. Ska diskutim, fakt, Albin, diqka me shtu? Jo, vetëm. Se përshë që i pengon me ndi ashtu? Gjësa informacionit që janë me kogja të reja për mu, po isha këti kërë i përmend të... Njëri sa të rrënë dhe mësën? Pa dëshem, kërë i përmend të lidit e prizdrejnit me rende, po në huna pa i në kadrua dhe fishtën më rrënë kësaj. Êshtë e vargë i famë shumë që po në përcjellë dhe në dytë e sëtë, në që thëtë, Mazar është mi bo dy shqiptarë bashkëse në Thesplesh, është në edhe të lidhë, gjithë lidhë, gjithë iniciative jo një kohë me dështu dhejrë sa të trashegojmë ato, të vazhdojmë atë trashegimin që kemë në me kohë në i pari.
po ose për interesat tona të ngushta me shit interesin e përgjithshëm. Prof, a ke diçka më shtu për fond, sepse historia është një oqean që nuk i vjesht skoja, faktikisht, po besoj që ta shtere na i kem surprisim edhe herat të tjera në temat të tjera për më donë kontributin. Shumë gratësisht e unë Liva, shumë mirë me ju. Faleminderit se unë Albini kena mësu shumë gjona të reja, sa të besoj që edhe shikus tonë kanë marrë informacione. Nështë është problemi që ku më fokusëm atë e për mirë, po shpesojmë që herat tjera kena mi zbërtu dhe gjonat. Besoj që përveç unë edhe Albini edhe shikus tonë kanë mësu gjona të reja që nuk i kanë ditë, dhe mos ata që nështë nuk e njojnë shumë edhe pjesën e Mitrovicës, që faleminderit shumë profa dhe për kohën edhe për krejto informacione që i ndove me neve. Shumë sukses, faleminderit. Mishemi të dashur, faleminderit që qëndrut me ne deri në këtë moment. Besoj që keni mësuar shumë gjëra të reja që nuk i keni ditë deri në podcastin e radhës Miro Takovshi.